Shefja e diplomacisë europiane Kethrin Ashton do të vizitojë Tiranën gjatë kësaj jave si pjesë e një turneu që do të përfshijë disa vende të rajonit. Lajmi është konfirmuar në faqen zyrtare të Bashkimit Evropian, ku njoftohet se shefja e diplomacisë europiane do të zhvillojë një vizitë në Ballkanin Perëndimor, por pa specifikuar data të sakta të saj. Fillimisht Ashton do të vizitojë Malin e Zi, më pas Shqipërinë dhe Maqedoninë, por mund të ketë edhe ndalesa të tjera në rajon, ndërsa Bashkimi Evropian përmjetson dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Udhëtoi në Ballkanin Perëndimor për të përforcuar angazhimin e BE-s për perspektivën europiane të këtij rajoni, do të inkurajojë liderët në rajon për të vazhduar procesin e reformave dhe për të promovuar marrëdhëniet e mira fqinjësore, thuaj në një deklaratë Ashton në prag të udhëtimit. Deklarata nuk përmend Serbinë dhe Kosovën, por të tjera vizita do të bëhen të ditura në një tjetër fazë të udhëtimit. Ashton ka qenë ndërmjetëse në 8 raunde bisedimesh mes Kosovës dhe Serbisë, pavarësisht se palët nuk kanë arritur një marrëveshje dhe Serbia refuzoi propozimet e fundit që sipas saj nuk mbrojnë jetën e serbëve në Kosovë.